Edhe pse unë kam edhe tre vëllezër e tri motra, si jetojnë dhe punojnë në Zvicër. Ata nuk më ndihmuan dhe as nuk u interesuan për mua. E as për nënën e cila jetonte me mua. Përshëndetje. Jam lexuar si rregull të faqes. Kam lexuar shumë histori të ndryshme këtë faqe. E shumë prej tyre më kanë bërë përshtypje dhe kam menduar sa e çuditshme është kjo jetë, ku gjithë njerëzit kanë ngjarjet e tyre. Vuajtjet, maltretimet dhe të këqija që mund t'ju ndodhin. Kam vendosur ta ndoj me ju dhe historinë e vuajtjeve të mia. Jam në moshën 50 vjeçare. I martuar dhe kam 4 fëmijë. Me mua ka jetuar edhe nëna e cila tashmë disa vite është larguar nga shtëpia dhe ka shkuar të jetojë te vllai i saj. Do ta shkruaj këtë tregim, sepse po më mundon dhe po vuaj shumë. Pas përfundimit të luftës, mua serbët ma djegën shpinë, edhe çdo gjë që e kisha ma shkatrun. Fillova të jetoj nga zero. Edhe pse unë kam edhe tre vëllezër e tri motra, si jetojnë dhe punojnë në Zvicër. Ata nuk më ndihmuan dhe as nuk u interesuan për mua, e as për nënën e cila jetonte me mua. Unë edhe bashkëshortja ime jemi punëtorë të arsimit. Punojmë si profesor në një shkollë të mesme në Prishtinë. Me shumë mund dhe sakrificë, dhe pak ndihma që na dhanë organizatat e ndryshme ndërtuam shtëpinë dhe deri diku arritëm një jetë mesatare për kushtet e Kosovës. Disa vite pas kësaj erdhi vllai im nga Zvicra për të na vizituar. Ai kishte sjellje jo të mirë, duke na injoruar dhe duke na anëshmuar se ne jemi të varfër dhe nuk i kemi kushtet si në Zvicër, e duke na akuzuar se nuk kujdesemi për nonën. Pas 3 ditë në një mëngjes u zgjua dhe duke vërtit e duke na shor, pastaj do me marr nonën e me shku në Zvicër. Në atë moment nuk dija as të bëja. Sepse ajo për çka na akuzonte ai nuk qëndronte, sepse ne kujdeseshim shumë për nonën. I thashë se s'mund ta merrte, nuk lejova ta merrte në atë mënyrë. Ai doli nga shtëpia dhe pas pak u kthye në shtëpi me polici. Në polici më kishte akuzuar se jam duke mbajtur nënën me maltretime në shtëpi. Erdhën, policia e pyetën nonën se a don me shku në Zvicër apo me qëndru në Prishtinë. Nona ju tha se do me shku në Zvicër. Vllai më kishte bindur nonën se do të kujdeset për to. Edhe ajo pranoi të shkoj. Edhe pse vëllezërit e motrat e mia asnjëherë nuk kishin interesuar për ta. Për mua ishte një moment i vështirë. Dhe ju drejtova nënës duke i thënë se nëse ti nuk shkon dije se pas kësaj çka ndodhi nuk mund të kthehesh më në shtëpi. I thash se e po të mashtron, se s'do të kujdeset për ty. Ajo shkoi dhe pas 2 muajve kuptoi se e kishte gabuar, se fjalët e vllait që do të kujdeset për të ishin vetëm mashtrim. Ajo u kthye në Prishtinë dhe tani jeton te vllai i saj. Më thash se sa vite nuk kam folur me nënën time. Vetëm se e di që është ende gjallë dhe shumë e sëmurë. Kam frikë se së shpejti ajo të vdes, dhe nuk e di si t'ja bëj si t'a varrosi, edhe si të shkoj unë për nënën time për ngushëllimet e dojtë e mi. Ju lutëm mendimin e juaj, si do të veproni t'jo po të ishit në vendin temë.